pezullohet nga detyra rektori i Universitetit të Tiranës, Mynyr Koni. Lajmi u konfirmua sot në një dalje për mediat nga ministrja Besa Shahini, e cila theksoi si motiv mosbatimin e reformës në arsim dhe keq menaxhimin, që sipas ministres është artikuluar edhe më herët nga vet presidenti Meta, të cilit i kërkoi shkarkimin. Unë nuk kam në dorë asnjë mjet tjetër ligjor për të zgjidhur ngërçin në Universitetin e Tiranës, përveç të pezulloj rektorin dhe të kërkoj nga presidenti Republikës shkarkimin e tij, që t'i hapim rrugë reformës së domosdoshme në Universitetin e Tiranës. Ne e morëm shumë seriozisht protestën e studentëve dhe sot kemi një vizion të qartë se si do të përmirësojmë arsimin e lartë në Shqipëri. E ardhmja është e paqartë për çdo të ri dhe të re, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë. Dhe universiteti ka për detyrë të përgatisë të rinë për këtë ardhme. Vendimin për shkarkimin e rektorit e merr presidenti, dhe ai do të ketë në dispozicion gjithë materialin e përgatitur nga grupet e inspektimit dhe çfarë do tjetër që i nevojitet ta merr këtë vendim. E kam dëgjuar presidentin Meta me shumë kujdes dje në një universitet privat ku tha se protesta vjetorit ka treguar se zbatimi aktual i ligjit për arsimit të lartë ka probleme. Dhe unë jam plotësisht dakord me presidentin. Sidomos sa i përket Universitetit të Tiranës, ku ligji nuk është zbatuar, rrjedhimisht universiteti është keq menaxhuar dhe kjo ka rezultuar me probleme serioze për një gjeneratë të tanë të studentëve në Universitetin e Tiranës. Sipas ministres, rektori Koni është ankuar shpesh herë për dekanët apo pjesën administrative, por në asnjë rast nuk është marrë asnjë mas ndaj tyre. Më ka bërë përshtypje mungesa iniciatives së rektorit për të zgjidhur disa nga problemet në universitet. Edhe publikisht shpesh është ankuar për dekanët apo edhe për pjesën administrative të universitetit, por nuk ka ardhur kur me një kërkesë mirë të argumentuar që t'i aprovojmë heqjen e dekanëve për shembull. Shpresova që ai do të shfrytëzojë momentumin që është kriju me protestën e studentëve për të ndërmarrë disa masa për të përmirësuar klimën e punës në universitet. Por kjo nuk ndodhi. Edhe kryeministri Edi Rama, gjatë një takimi që zhvilloi me studentë dhe pedagog në kryeministri disa ditë më parë, ka kritikuar mënyrën se si Koni po menaxhon universitetin. Rama ka ironizuar Konin, duke u shprehur se pas protestës studentore, vetëm xhaketa e rektorit nuk ka lëvizur.